Stendat e librave të rinj të ardhur në librarit e qytetit janë pasuruar me tituj të rinj, si nga letërsia shqiptare ashtu dhe nga jo e huaj. Ndër titujt e rinj më të shitur, spikat romani i shkrimtarit rus Anatoli Tos, Fantazit e një burri. Është një roman nga i cili mund të mësoni si të dashuroni në mënyrë parimisht të re, si të zbuloni te vetja cilësi për praninë të cilave as ju ka vajtur mendja ndonjëherë, por që e ndryshojnë rrënjësisht përfiturimin e dashurisë si ndjenjë dhe si proces. Anatoli Tos është një nga shkrimtarët bashkëkohor rus i cili ka njohur sukses në mbar botën me veprat e tij. Vetëm në Rusi librat e tij janë shitur në mbi 4 milion kopje, ndërkohë që Anatoli Tos është përkthyer dhe botuar edhe në Kinë, Poloni, Norvegji, Greqi, Bullgari dhe patjetër edhe në vendin tonë. Në Shqip kanë ardhur veprat e tij, Manjola 12 ditë, Tejcaku të dashurisë dhe Fantazitë e një gruaje. Me këtë të fundit, Anatoli Tos në Rusi është nderuar me çmimin Bukerov, ndërsa në vitin 2012 në Kinë, ky roman i tij mori çmimin Romani më i mirë i vitit. Një tjetër botim i ri dhe mjaft i kërkuar nga lexuesit rusak është libri Jeta e një historiani nga Christoph Rascheri. Libri përmban nota autobiografike, duke ruajtur në këtë autobiografi fijen lidhse me familjen e Frashëllinjve të rilindjes kombëtare, nga rrjedh dhe akademiku Christoph Rascheri.